Na erdhën edhe Musa Ferti, ju përmenda projektin Mbështetja e Reformimit të Arsimit dhe Aftësimit Profesional në Kosovë. Këtu kemi përfaqësues të zyrës e kryeministrit, pra zyra për qeverisje të mirë. I ka dhe dhe emra për mas, e po Hamit? Se ka ndru, disa heri ka ndru dhe pak edhe emrat. E Habiti është atje që dikur rreth 15 vjetë, apo jo? Ashtu, të e se 18 u bonën. Kër kemi punu bashkë, kemi qenë edhe në një grupë antikorupcion. Ashtu, 2003. Për përgatitjen e strategjisë antikorupcion 2003. Sa e me plak, Habit. Mu plak jo, po... Edhe, këtu e kemi edhe përfaqësuesen Valbonën, përfaqësuesen e Ministrisë së Arsimit, që është prap partnere e këti projekti, edhe Danielën, që është përfaqësues i Luxembourg Development, pra përfaqësues i shtetit të Luxemburgut që ndihmon këti projekti. Pra fillojmë njëherë me Ministrinë e Arsimit, flasim për arsimin dhe aftësimin profesional në Kosovë, dhe dy qendra, apo jo, të kompetences që do të hapen në kodrë të ti projekti. Po, atë e faleminderit. Është knasi me qenë këtu edhe mu përmend arsimi dhe aftësimi profesional si një çështje e rëndësishme, sepse zakonisht e dim që në Kosovë trajtohet si arsimim i dytë, apo ata që nuk kanë mundësi tjera. Profesionali, edhe pse unë përmendëm edhe ma heret që plot video të ashe dhe artikuj që shkruen që universitetet janë ato që e kanë humë mërëtësin edhe s'më mundën me qëndru në është anë hapë me kohën edhe po zgjasin shumë qatë, diri sa shkollat profesionali janë shumë të mira për me mbush një bëshlëk në trekt punës. Po, fatë mirësisht, këto 2-3 vitet e fundit, me qenë se ka fillu edhe bizneset në Kosovë që të ngriten, të forcohen, të kenë mundësi të importit, eksportit, të madhra atyre, atër natyrisht se edhe rëndësia arsimit dhe aftësimit profesional rritet, sepse ajo forcë punëtore del nga ky sistem. Dhe kjo është ajo qëndësorja dhe kjo është edhe qëllimi i Ministrisë Arsimit që tash, sidomos tash 2 vitet e fundit, dhe me fokus në këtë vit, ku është shpallë edhe si vit i arsimit dhe aftësimit profesional, nga vetë ministri dhe, do më tha nivellet më nalta, edhe krye ministri dhe qeveria, pa dashë me bëhë këtu politikë, se së është programi mirë, po shpresojmë që do të mbahen këto premtime, se është vetë një rrugë ku Kosova mund të zhvillohet për para. Natyrisht, në për vitet tona, do të thotë, rinja jonë është orientu në fakultete, në natyresht kuptohet për shkak të mundësisë... Një rritik edhe në ekonomi. Po, kemi qashtë shumë, sa po najmo arre në tashë dhe jashtë, kështu për shkak të mundësisë të pa mundësisë për punësim. Po, po. Në momentin që ata kanë mundësi punësimi, natyresht se gjithë kur të zhjetë në shkë... Fakultete është si një salë pritje për punësim? Po, faktikisht po. Nështë ajo unë edhe shpeshtëm prapë ma mirë që kanë shkun fakultete, sa të amun bjene dhatë që kanë. Mirë po, me rëndësirë që ne si qeveri, si shtete, kemi pa rëndësin, po ajo që ka shqenësore është që edhe vetë bizneset kanë fillu të ofrohen Ministrisë Arsimit dhe të kërkojnë të bashkëpunojnë. Kemi bashkëpunime shumë të ngushta tash, në nëshkrujmë arveshje në nënstops, dhe thotë, krejtë kjo është qëllimi i arsimit dhe aftësimit profesionalit dhe tash po delin pa. E saj për këtë qendrave të kompetences, që mos marë shumë ko, do thotë dy që përmendën, ato janë ndërtu me, në fakti kemi 4, dy janë ndërtu me herët në Malishev dhe Skenderaj, nga qeveria norvegjeze, tash kemi dy të Luksemburgut, që janë përkran nga Luksemburgu, në Ferizaj dhe Prizren. Në Ferizaj është, a për çka dhe jemi sot këtu thirën, është me profilet shëndetsis, kemi profilet shumë të mira, që është për shembull tekniku dentar, farmacia, fizioterapia, tekniku optikës, për kujdesi shëndetësor, nutricioni, dhe tjetra që është më rëndësi është se kjo qendër të i falendru gjithmonë menaxhmentin, zënës, dëmësim dhënës, me përkrajen e Luksemburgu dhe të neve si mashtë, natyresht, ka arritë që biznesit të jetë shumë ofër kësaj qendre dhe të bashkëpunoj dhe gjithë praktika profesionale kryet në biznese. Ka plus që ka dhe bashkëpunime me kompaninë ndërkombëtare, dhe të njohura në botë, si Oda Zëjtare Dortmundit, Oto Boku, që është kompani për ortopedik nga 3 më të njohurat në botë, ma ndej është e Silori, kompania ma e madhe në botë për syze dhe pajisje të optikës,
dhe shumë, do me thonë, kolegjin Sheffield, Pearsonin, dhe shumë kompani tjera cilët janë të interesuar, që të na ndihmojnë, të na përkrahin, dhe të vazhdojmë me tutje. Këtu e kemi që e përmenda majrës, faleminderit shumë Valbon për gjitha këto informata, për këtë projekt. E kemi edhe përfaqësuesin e Luksemburgut, qeverisë Luksemburgut, nga Luxembourg Development Cooperation, apo bashkëpunimi për zhvillim, Kosovë-Luksemburg, Danieli Kristian Pasalakua. Good morning. Good morning. Hello. Do you agree with Valbona? What she said? Yes, because we work very closely every morning, every day. Good. So, like, so, we agree 100%. Daniele, tell us. So, Valbona told us about the general, generally about the project, what it is about, and the centers for vocational and professional training. Tell us a bit more about why. Is this important for the Luxembourg government and the organization to do this project in a place like Kosovo? Okay, first of all, thank you for giving us this opportunity and this space. Honestly speaking, I wouldn't like to use my time and opportunity today to talk about the reason why Luxembourg... But why is this project important for Kosovo? Yes, yes, I would prefer to go a bit into the features okay. of this initiative yes. That is part of a bigger project that is, of course, co-financed together between Kosovo and Luxembourg government, and it is dealing with the professional education, what we call vocational education and training. This micro initiative mm-hmm. that is involving different stakeholders. Mm-hmm. The beauty of this initiative is because it's multi-purpose. Mm-hmm. I don't know if you would like to translate in the yes, meantime. Yes, I would. Yeah, yeah, yeah. Pyta të më thonë për projektin, për rëndësinë e projektit për Kosovë, tha, është kjo vetëm një pjesë e një bashkëpunimi më të gjerë mes Kosovës dhe Luksemburgut, është një mikroiniciativë, po disiplinare edhe me shumë si të dobive në vërtet të qëllimeve që do të arrihen. Yes. I'm going to try to summarize why it is multi-purpose, mm-hmm. why it is multi-beneficiary, mm-hmm. and why it is multi-stakeholders. Okay. Tash do të përmbledhë dhe tha pak se pse është do më thonë pse ka mund të arrin disa qëllime, pse do më thonë arrin shumë dobi të ndryshme, ka dobi të ndryshme nga kjo, edhe pse do më thonë janë ka shumë partner të angazhum edhe përfitues në multipurpose because as first activity we are going to provide prosthetics mm-hmm, mm-hmm. to people that they need, mm-hmm, so high level prosthetics, mm-hmm. And there are families that are going to benefit directly from this approach. Së pari, pse do të thon arrin shumë qëllime, pasi që së pari kemi shumë persona që do të përfitojnë nga protezat, do të thon në sektor në pjesën e ortoprotetikës, pra në këto do të thon në këto qendra do të përfitojmë, ka shumë familje që do të përfitojnë pra nga këto proteza. So it's a 20 candidate list. Yes. But in the meantime, we help those students and those technicians that have studied here in Kosovo how to fit these prosthetics in collaboration with this Autobot company directly with the patient okay. on how to do this job. So it's practical learn by training doing. For yeah, learn by doing. Po njëjtën kohë, domthon kjo është bashkëpunimi me Autobot që përmendet Valbona më herët për proteza, po njëjtën kohë të mësohen edhe studentët se si të instalohen domthon këto proteza, pra si të vendosen, do të mësojnë pra duke e bërë në praktikë. But at the same time, what we're trying to do is through this collaboration between private company and school is to, how can I say, support the sustainability of the school and create maybe an occasion of income generation. Po çka dojmë me bëjmë njëjtën kohë me bashkëpunimin mes biznesit dhe shkollës, është që me përkrah edhe qëndrueshmërinë. E shkollës, pra, edhe një lloj domthon të ardhënat e shkollës mi përkrahet që me mujt shkolla me mbajt vetveten. Because we know that this kind of profiles they need a lot of consumables and this becomes like a certain burden for the ministry to support this kind of schools, so it is mandatory
to find this kind of collaborations that they can help for sustainability. Por shkak se këto shkolla, shkollat profesionale sidomos, kanë nevojë për shumë material harxhues, mundu mi thon ashtu, domethënë shumë pajisje, edhe është material shpenzues, edhe është shumë e vështirë vërtet mu siguru gjitha këto me fonde vetëm të ministrisë, për atë arsye ka nevojë edhe për bashkëpunim edhe me bizneset që më mujt mu arrit kjo qëndrueshmëri edhe me pas laboratorët, punëtoritë, gjitha këto të pajisura, me pajisjet e duhura për më mësu këto lëndë. But one of the other purposes of this project or this initiative within the big project is that would like to sensitize, and this is also the reason why the government and the Prime Minister office are involved on the fact that in the future maybe the public health insurance system should foresee some help and some assistance for people they need prosthetics because they are usually expensive and they cannot afford it. Okay. Kjo pse tash një çështë tjetër në cilën ndihmon ky projekt është edhe në vendisimin e popullatës. Për ata është angazhuar normalisht këtu është organizuar edhe partner tjerë si zyra e kryeministrit për që në tardhmen, kur bëhet edhe sistemi i sigurimeve shëndetësore të parashihen pra edhe ndihma edhe mbulimi i nevojave të personave që kanë nevojë për proteza. I take advantage in few seconds, I would like to summarize some of the main stakeholders of this initiative, okay. Because they really deserve it. Dhe është mi përfshi tash në disa sekunda, për thot, disa nga partnerët, pra stakeholders, është një fjallë që përdoret edhe në Shqip tash në sidomos në projekte, po janë partnerët ata që marrin pjesë në projekt të kësaj iniciative. Of course, we have the Prime Minister Office and the Minister of Education. Kemi zyrën e kryeministrit dhe Ministrinë e Arsimit. We have the Luxembourg Development Cooperation. Është Luxembourg Development Cooperation apo Bashkëpunimi për Zhvillim i Luksemburgut. We have the private company Ottobock that Valbona mentioned. Të kompaninë partnere private Ottobock. Then we have the Rotary Club Pristina International. Okay, është edhe Rotary Club ndërkombëtar International i Prishtinës. That we value very much as a local organization that is committed since many years already in scholarships in water and sanitation project and now starting with us this new adventure to do fundraising for this project. Okay. Dhe klubi Rotarian pra i Prishtinës, Prishtina International është do të thonë është ka aktivitete të shumta edhe për bursa të ndryshme, për ujë dhe sanitacion, sanitari edhe tash për ngritje të fondeve, gjetje të fondeve për këtë projekt. In fact, it's true that even if the first funds they've been put by our project, now with the help of Rotary and private companies, and we hope also civil society of Kosovo and all the private companies will be committed with us in this fundraising activity. Mirë, tash diçka që ka filluar nga Luksemburgu, do të shpresojmë që do të vazhdoj edhe nga kompanitë, nga Rotary, klubi Rotarian, edhe shoqëria civile e Kosovës mu financu. We hope to raise the funds for other 15 patients, while the first 5 patients will be done in the month of March. Okay, 5 pacientët të parë bën në muajin mars, e shpresojmë që do të arrijet edhe përkraja e 15 pacientëve të tjerë. If you allow me, just one small additional just thing. Just one small, because we're almost out of time. There is, for example, one company already, that is Altavia Travel, that is one of the sponsors of our project, and is starting a new project of fundraising called Round to Five, where all the customers, they will put additional money on their payments, on their invoices, in order to contribute. And we hope that all the big companies in Kosovo will be willing to support this project, because it is really useful for our society. Një kompani pas ka fillu me ndimu, Altavia Travel, që mi bindë edhe klientet e tyre që me shtu fonde, që do të shkojnë në këtë projekt dhe shpesojmë që do të ndihmojnë edhe kompani tjera. E kemi këtu, e përmendëm më herët edhe zotin Haradini, thank you very much, Haradinaj, Hajredini, në vërtet, Habitin, që është përfaqësuesi i zyrës së kryeministrit, që është edhe kjo zyre pra, është pjesë e këtij projekti. Po.
Nëse si, mi më nxjes, është shumë diçka rëndësishme për me diskutu këtë temë të i ditë aspektin social-ekonomik në vend. Valbona dhe Daniel spjegun për rëndësinë e projektit, si është iniciuar, dhe çka adreson. Ajo që është rëndësishme, po e përmendni të i ditë aspektin social-ekonomik dhe vështërsi që kemi pas, dhe që kemi ndalë nga lufta, ku shumë njerëz do të thotë gjymtyrë të ndryshme kanë hub. Dhe për të vendosur proteza të tilla është një kost shumë e madhe. Dhe ne kemi të bu shumë aktër vendor dhe ndërkombëtar për të ndihmu, domethënë në një proces të tillë. Një kampanë posa ka fillu dhe kemi kriju një po e quajmë një komitet drejtues, një trup niveli të ndryshëm institucional dhe të aktërve të tjerë për të bashku për të ndihmu me fonde dhe për të adresuar çështjet e rëndësishme. Natyrisht obligimet që janë institucionale, ato janë mase të rëndësishme për t'i adresu këto, po ajo që unë dua të falenderoj qeverinë e Luksemburgut dhe Ministrinë e Arsimit dhe institucionet tjera që po bashkëpunojnë dhe po mirë koordinohen dhe që kanë target tani, si themi, një pilot projekt që është tek shkolla profesionale në Ferizaj, që neve si qeveri na mundëson për të vendosë prioritetet në të ardhmen pikrisht për protezat tek qytetarë tonë se ka një numër të shumë. Ne nuk kemi statistika, po aspekti social-ekonomik dhe kostja që është shumë e madhe e tyne është po më e papërballueshëm për institucionet. Po një gjë që është shumë e rëndësishme që investohet edhe për përkrajen për proteza, po edhe për ngritjen e kapaciteteve në arsimin, do të thonë bëhet demonstrimi me nxënës në aspektin praktik profesional të biznesëve dhe të shoqërisë dhe për mendimu. Bashkëpunimi me organizata të ndryshme siç është Otobok Kroacia dhe ajo në Gjermani, kështu që është një nisp shumë e marrë, ne presim që gjatë muajit mars apo prill të aktivizojmë edhe herë këtë komitetin drejtues për të thirrë, domethënë, mekanizma të ndryshëm për të mobilizuar, jo vetëm për të vetëdijesu, po edhe për të marrë obligime institucionale kashik këtij procesi tri dhe të rëndësishëm. Vetëm një çështje ta përmend që aftësimi i këtyne dy gjeneratave, i personave cilë kanë përfundu këto dy drejtim, këtë drejtim, për, ka qenë munges në Kosovë, këto proteza janë ndërtu, apo janë, janë formu, janë në jashtë Kosovës, do të tash kemi kapacitete vendore, edhe pajisjen, që kjo pajisje mundet mu përdor edhe nga, nga QPU-ja, apo kushdo që ka nevoj, dhe do thot kemi tash mbrana vetes ka nevojë që nuk siguron vetëm për disa persona proteza, po sigurohet. Po mundsi që tash vazhdueshmëri, një vazhdueshmëri edhe aftësimin e personave që i punojnë ato. Edhe natyrisht kosto janë shumë më ulët, edhe nëse janë jashtë aktivitetit, është shumë më e lirë kostoja për një protestë tillë kur prodhohet brenda vendit me kapacitetet tona. Faleminderit shumë. Thank you very much. Grazie for being here. Ta ishim pra përfaqësuesit e projektit, vetëm tre aktorë, do të thonë, ka edhe më shumë të këtij projekti shumë të rëndësishëm, që fillon me mbështetjen e reformimit të arsimit dhe aftësimit profesional në Kosovë, po ka edhe shumë degëzime të ndryshme dhe dobi, të cilat duhet mi përkrah edhe bizneset e Kosovës.